What's in my bag? Të këqyrim çka ka në çantë, çka mo. Fakultet nuk del? Ja, jo, qa me lyp me dal fakultet, s'ki ku shkon, veç me dal me Po veç me një kart. Një, okej, se më dham kryt. Cili prej trendeve TikTokut tu ka duk ma i vështiri për me bo? Zakonisht kur e shoh që s'moj me bo, s'jam sy heq. Nuk ja nisi me bo heq. Si të shoh që s'ma don të ma mirë le krejt. Kujna me thonë qëto, çantën e Sarës. Hirës, atë What's in my bag? Të këqyrim çka ka në çantë, çka mo. Edhe me tregu drejt që çantë e kam, do me thonë, që e kom pas dje, par dje. Të në sene që S'mujna që ki pas me mërri, gia. po, me përgatit. Kjo që s'do me dalë në kamerë. Po, bëja. Kamerës. Dole në kamerë, ha unë ngrëtë. Ka me këshyr? A me këshyr qëto? Qëto, Okej, a me bo si në TikTok? A veç po t'i kallzoj Qysh e bën sene? atje? Po tani nëse ta naj sen që tash s'po di çka ki në to. Okej, qëtu në çantë tem p'ju tregoj qa kom. Nështë muni me më kritiku për naj sen, nështë ju pëlqen, po unë pi tregoj qashtu që i kam të renditna. Një kulet. Pa kulet nuk del? Ja, jo, qa me lyp me dal pa kulet, s'ki ku shkon, veç me dal me Po veç e nga, me naj një sen. kartelë edhe to. Një krem durve që të kosëm qa në dur të këgja shumë. Një, okej, se më dham kryt. Një parfum të vogël, që të e pas në një pasqyre, një gloss, dëgjuse edhe Orbita, s'kam naj sen, ma shumë boll më pas kanë zonë. Jo, me nëzo po në ka boll. Po dyshysh, hiç ma mur menja, shumë menova që keme pas ma shumë shminka, ose keme nxjerr naj tripod, ose keme nxjerr naj drita, naj sen. Ja, jo, kur kam e bo video, këtë e kam di që i keni krejt, senet s'më ka desht kur që heq me marrë. Nuk i mora me vete, ja. Jo, si mora. Po, e pash do kej, marka e sene që kem, sa je edhe në mas tëne, për shembull, ose me punën që e bën është, a ka në moment që do m'ja bo vetë qefin edhe nuk e kqyr çmimin në një produkte, po nëse ty të pëlqen veç e blen. Ka se këtë e bojna që të sen. Nëse na pëlqen ai sen, po nuk është që shpenzoj jashtë normales. Gjithmonë një mesatare e kam, edhe nuk është që jem kështu shumë e dhone mas markave, jem këgja tip ma i thjesht. Nëse më pëlqen naj sen shumë, zakonisht kur bëhet viral, e kanë krejt qikat, lakmon pak syni, munona e dhone, e blej, qështu.